Një ndër problematikat shëndetësore që haset më shpesh gjatë periudhës së pranverës janë alergjitë. Me ardhjen e muajit maj, kanë qenë shpeshta rastet që janë drejtuar urgjencës së spitalit rajonal Omerishani në Gjirokastër. Shefi i këtij shërbimi, Bled Arçela, thotë se janë pacientë që shfaqin për herë të parë simptoma të alergjisë, por edhe kronik. Për këta të fundit, Çela rekomandon planifikimin e një vizite te mjeku specialist, i cili në spital vjen një herë në javë. Me ndryshimin e kohës, sidomos me ardhjën e verës që kanë qenë pemë dhe lulet, gjatë javës së fundit ka pasur një fluks të sëmurëve që kanë qenë me alergjira, me alergji, sidomos të sëmurëve kronik. Një pjesë e tyre e din dhe janë koshient dhe ka marrë mjekim, një pjesë e tyre do më thë nuk e din dhe undodhë për e të parë, po ka qenë një fluks konstant. Për ata që janë të sëmurë kronikë çdo stinë, u fillon alergjia, mirë është që të planifikojnë të kohë një vizitë e shpitalizit dermatolog, të mos ta lënë që të vinë urgjensë të gjendje të rënduar, të marrin një mjekim para prak, që për shumë dhe në rrafë se kanë shqetsime, mund të marrin, po dhe kur nuk ka shqetsime, kanë mjekim që kanë në shpi, që me shfaqjen e shqetsimeve, ata ta marrin. Dhe kjo është një problematikë e stinës tani, do më thosh problematikë e kohës. Ne paka shumë këta të sëmurë që kanë alergjitë e stinës, ne i kemi trajtuar në urgjensë, po këshu kemi dhënë dhe një mjekim në shpi. Gjithë një për ata që e kanë të përvitshme, është rëndësishme që të bëjë një vizit tek mjeku alergolog, pasi tani me ndryshimin e, me zhvillimin e kohës, do më thënë tani bëjnë teste më specifike, edhe për shumë sëmurë që mund të vuajnë vit për vit nga diçka, do më thënë ato mund të janë zjerin më specifikisht ku është ajo që nga smonë atë alergendri dhe të marrë një mjekim më specifik. Kuptohet një pjesë e këtyre nuk është se bënë në Gjirokastër, po edhe pas i bënë vizitën e parë në Gjirokastër, pasaj mund të vesh dhe në Tiranë ose që të bësh të një alergolog ose në rastin kur vjen alergologi aktu në Gjirokastër që dhe ajo bënë vizitën e saj, do më thënë vizitën e saj. Ajo që ka rekomandohet për ata që vuajnë nga alergjitë është shmangja e daljeve në mesditë gjatë kësaj periudhe, shëtitjet në mjediset e gjelbëruara apo dhe në rrugët me trafik të rënduar.